Qasjet e fundit shkencore në lëmin farmaceutike në qënë fokus të konferences së drejt farmaceutike të zhvilluar si fryti bashkëpunimit mes Albanian University, Universitetit Italian Federico II në Napoli dhe ati të Pizas, si dhe urdrit të farmacistit. Në gjelit të kësaj konference, rektoria Albanian University, profesore doktore Vera Ustreni, theksoi rëndësinë e eventeve të tilla për formimin profesional të studentëve, si dhe në drejtim të shkëmbimit të eksperiencave. Të nderuar kolegë të universiteteve të huaja, më lejoni që t'ju përshëndes dhe t'ju uroj punë të mbarë në konferencën e tretë ndërkombëtare të shkencave farmaceutike organizuar nga Albanian University në bashkëpunim me partnerët tanë të universiteteve të Pizës dhe Napolit, si dhe me bashkëpunimin shumë cilësor me Urdhën e Farmacistëve të Shqipërisë. Dhe më lejoni t'ju them që besoj vërtet që është një organizim i rëndësishëm në zhvillimin e kërkimit shkencor në drejtim të farmacisë, jo vetëm në Albanian University, por dhe më gjërë. Mendoj që qëllimi i konferencës do të jetë jo vetëm prezantimi i punëve shkencore të gjithë secilit, por dhe një ballafaqim me eksperienca të ndryshme dhe më pas të diskutime dhe debate shkencore që janë të zakonshme në këtë ambient. Gjithashtu, prezantimet e punëve shkencore do shërbejnë si një leksion i madh i hapur për të gjithë studentët e vitit fundit, po ndoshta edhe më pas, të cilët janë prezent dhe do të mësojnë shumë të reja që jo gjithmonë ja dalim dot që në përmjet leksioneve tona të thuhen, sepse zakonisht në për auditor thuhen gjërat bazë dhe gjërat e përgjishme, ndërkohë që gjithë të holësit e tjera mësohen në përmjet këtyre aktiviteteve. Të kënaqur me bashkëpunimin ndër universitar, pedagogut italian të Federico II në Napoli dhe ata të universitetit në Pisa përcollën vlerësimet maksimale për auditorin, teksa shprehën bindjen se prezantimet e rrisive shkencore në lëmin farmaceutik do të ishin në shërbim të studentëve si profesionistë ardhshëm. Konferenca e tretë ka qenë mjaft frytëdhënëse dhe e dobishme për të gjithë. Dhe shpresoj që të vijojnë konferenca të tilla në të ardhme. Sa i që vi këtu shikoj njerëz të rinj të cilët frekuentojnë këto konferenca, duke parë me interes mjaft të lartë nga anë e tyre. Qëllimi i kësaj konference është që të vendosim disa nga metodat e reja në zbatim në fushën farmaceutike, duke i bërë këto bashkëpunime të suksesshme si në aspektin shkencor dhe në atë klinik. Ishte një mundësi e mirë për mua që të prezantoja punimet në këtë auditor i të mbushur me studentë Albanian University, të cilët ishin mjaft të vëmendshëm ndaj metodës time për efektet vaskulare që gjonde në disa prej perimeve. Një sër ingredientësh me bazë brokoli, rukola dhe sene kanë një sër cilësish pozitive për të evituar sëmundjet kardiovaskulare. Jam shumë e lumtur për këtë bashkëpunim dhe shpresoj që shkëmbimet mes nesh të vijojnë edhe në të ardhmen me shkëmbime të ndërsjellta. I studenti që si sono presentati alla conferenza questa pastorin që ishin të interesuar për metodat e mia në funksionin kardiovaskular SIRT1, e cila është një enzim e përfshirë në sëmundjet kardiovaskulare. Në përpjekjet tona është zbulimi i disa metodave për reduktimin e disa elementeve, të cilët janë shkaktar për krijimin e sëmundjeve kardiovaskulare, të cilat shpeshherë qëllojnë që të jenë fatale për pacientët. Nel mondo della medicina, nel mondo del farmaco, bota farmaceutike ka bërë të mundur që të përmirësojë cilësinë e jetës, por edhe zgjatjen e saj. Ne si shkencëtarë të kësaj fushe duhet të bëjmë të mundur jo vetëm kontrollimin e sëmundjeve, por të bëjmë që vitet e humbura nga keqjetesa të reduktohen sa më shumë. Këto konferenca janë mjaft të rëndësishme për studentët e rinj, pasi këta të fundit njihen me metoda dhe punime shkencore vetëm për bakor dhe i absorbojnë ato më shpejt. Ndryshe nga ne që na është dashur një jetë të tërë për të zhvilluar. Njohuritë shkencore janë trashëgimi botërore dhe nuk janë të lidhura vetëm me një shtet. Dhe unë shpresoj që bashkëpunimi mes universiteteve tona të vijojë. I nutraceutici sono costituiti da fitocomplessi. Shpjegova për studentët disa metoda për nutraceutikë dhe kuptimin e tyre, cilat shpeshherë perceptohen dhe përdoren një lloj si medikamente të zakonshme. Nutraceutikët janë përbërë nga fitokompleksit që janë me origjinë organike dhe kanë një rol terapik, ndërsa një medikament është i përbërë vetëm nga një substancë vetme, e cila ka dhe efekte anësore gjatë kurimit të një pacienti. Presoj që konferenca dhe bashkëpunimet mes universiteteve tona të vijojnë dhe në të ardhmen. Pata mundësin të flisja për nanoteknologjinë, e cila konsiderohet si teknologjia farmaceutike nr. 1
dhe dhash disa informacione të përgjithshme drejt disa metodave dhe iniciativave tona që po ndërmarrin në laboratore. Për anë sy, pjesëmarrja e lartë dhe interesi studentëve të cilët më ndoqën me mjaft vëmendje, ne shpresoj që të kthehemi sërish në konferenca të tjera. Ho qui tenuto un piccolo seminario riguardante i prodotti a base di erbe medicinali. Në konferencën e tretë farmaceutike e fola rreth produkteve të cilët janë përbërë nga herbi medicinal. Ne do të thuaj që jo të gjitha produktet të cilët janë me përbërje natyrale janë të sigurta. Dhe kjo është e vërtetë, pasi të gjitha helmet më të fuqishme janë me bazë organike. Dhe për këtë duhet një orientim sa më sakt nga farmacistët. Shpresoj që ky bashkëpunim të mos mbetet me kaq, por të vijojë edhe më tej mes Universitetit të Albania University dhe Federico II. Një konferencë e suksesshme u cilësua edhe nga dekani e shkencave mjekësore në Albania University, Erda Qori. Ajo veçoi bashkëpunimin me Universitetin e Napolit, me të cilin tashmë është vendosur një bashkëpunim afatgjatë në fushën e farmacisë dhe synohet që një marrëveshje e ngjashme të arrihet edhe me Universitetin e Pizas. Një nga qëllimet kryesore të realizimit të këtyre konferencave janë pikërisht njohuritë e reja që ne sjellim për studentët. Me Universitetin e Napolit kemi lidhur tashmë një marrëveshje bashkëpunimi, e cila është një marrëveshje bashkëpunimi afatgjatë në fushën e farmaceutikës. Gjithashtu me Universitetin e Pizës jemi duke ndërlidhur një marrëveshje ekskluzivisht në departamentin e farmacisë, dhe kjo bëhet jo vetëm për le të themi bashkëpunimet afatgjata, por për bashkëpunime konkrete. Ne dimë që pjesa e rëndësishme e universiteteve është kërkimi shkencor. Dhe nëse në Albania University ajo shfarnera arrim të realizojmë përsa i përket kërkimi shkencor është pjesa klinike, pa tjetër që në bashkëpunim e dy universitetet me cilat kemi pra ndërlidhje, do zhvillojmë shumë dhe pjesën kërkimore shkencore e laboratorike. Suksesi konferencës së tretë farmaceutike u nënvizua edhe nga rektorja për procesin mësimor, profesore asociuara Ida Dama, si dhe nga drejtuesja e departamentit të farmacisë, doktore Dorina Dervishi. Sot u mbajt konferenca e tretë ndërkombëtare farmaceutike mbi zhvillimet e fundit në shkencat mjekësore dhe farmaceutike, dhe si pjesë e bordit shkencor të kësaj konference mund të them që ajo i arriti më së miri objektivat e saj në pasqyrimin e tematikave të ndryshme dhe të punimeve shkencore më aktuale dhe me rëndësi të veçantë në fushën e shkencave farmaceutike, si dhe në konfrontimin midis studiuesve, profesionistëve të ndryshëm të fushës. Është një nga organizimet më të rëndësishme shkencore për departamentin e farmacisë dhe fakultetin e shkencave mjekësore, dhe zhvillohet për të inkurajuar, për të promovuar jo vetëm punimet shkencore të stafit akademik të Albanian University, por edhe të profesionistëve të tjerë të fushës, kërkuesve të rinj. Prezenca e profesorëve të huaj që janë bashkëpunëtorë tanët e fokuson qëllimin jo vetëm konferencës, por të gjithë qëllimin e programit studimit të farmacisë në të bërit të kërkimit shkencor më internacional dhe më ndërkombëtar, që do të thotë të japë një vlerë të shtuar konferencës. Por ata që e vlerësuan më shumë këtë aktivitet ishin studentët, të cilët patën mundësi që fal këtij bashkëpunimi ndëruniversitar të njiheshin me risit në lëmin e shkencës farmaceutike të prezentuar nga pedagogët e huaj. Këto konferenca me studentët na hynë në punë dhe na lidhin më shumë me botën jashtë, si që është rasti komunikojmë me pedagogët e ndryshëm, si që është rasti profesor Vicenzo, si cili ishtë shefi departamentit të Universitetit Napolit. Këto konferenca na shërben shumë në profesionin tonë në të ardhmen. Bestoj se do kemi të bashkëpunim e tjera me këto fakultete vitin tjetër. Këto kanë shumë lerë për ne, për formimin tonë si student. Unë jam akoma viti dytë dhe besoj se konferencat e tila duhet të bëhen më shpesh për formimin tonë, dhe jam i lumtur që u bëra pjesëmarrës në këtë konferencë kaq të bukur dhe besoj se edhe madhështore. Ishte shumë interesante, shumë të vlefshme, dhe them që të gjithë studentët duhet të angazhohen në konferenca në evenimente të tila. Falenderimi shkon për Albanian University, për këto organizime që ato ndjekin, për bashkëpunimet e mira që ato kanë si me urdhin e farmacisëve ashtu dhe me universitetet e huaja në Itali, për pedagogët, gjithë stafin pedagogjik. Mund të them që kjo konferenca është tepër e rëndësishme për ne studentët të farmacisë, sepse jepte mundësi që të mësonim
disa njohuri të reja mbi fushën e mjekësisë dhe i farmaceutikës. Studentët të ri do ndjekin sa më shumë konferenca të tilla, për arsye që jep njohuri më tepër mbi fushën e mjekësisë. Albanian University ka vendosur një seri bashkëpunimesh me universitetet e Europës Perëndimore dhe më gjerë, përmes të cilave synon të shkëmbej eksperiencat më të mira akademike dhe profesionale në fusha të ndryshme, në dobi të pedagogëve dhe studentëve.